Parashikimi i motit në RTSH. Të nderuar shikues, mirëmbrëma. Ju njoh me prognozën sinoptike në radio televizionin shqiptar duke analizuar atmosferën në nivel europian. Fluksi i rrymave ajrore nga Atlantiku vazhdon mbi Europën qendrore veriore, ku priten efektet e tij në rajonet e mesdheut gjatë ditëve në vijim duke sjell rreshje shiu intensive. Pra në vendin ton për orët e mbrëmjes presim vranësira në shtim shtresore mesatare deri të dendura në zonën veri perëndimore. Temperaturat minimale dhe maksimale regjistruan vlera në zonat malore 5-20, zona qendrore 7-23, bregdeti 14-24 gradë Celsius. Në Kosovë për ditën e mërkur, moti do të jetë me vranësira, rreshëshiu dhe rrebeshe. Temperaturat parashikohen 8-11 gradë në mëngjes, 13-17 gradë në orët e drekës. Për 24 orët e ardhshme, në vendin ton priten rreshje shiu me stuhi, fillimisht në zonën veriore. Në mesditë, rreshje do të zhvendose në zonën qendrore, por edhe në jug të vendit. Era do të jetë veri perëndim me një shpejtësi 15 metër për sekondë dhe dallgëzim të forcës 5 në detë hapur. Temperatura do të jenë me rënje. Si do të jetë moti në rajon dhe Europë, ndjekim grafikat. Duke ju falënderuar për vëmendjen tuaj, ju lë në shoqërinë të programit në vijim. Rajoni nesër. Europa nesër.